Një plagosje me armë zjarri u regjistrua mbrëmjen e sejtës në qendër të qytetit të Koplikut në bashkinë e Malësisë së Madhe. Drejtoria Vendore e Policisë së Shkodrës njoftoi se rreth orës 19:50 në Koplik, gjatë një konflikti për motive të dobta, dyshohet se shtetasi Mirush Hasaj ka plagosur me armë zjarri pistolet në këmbë shtetasin Gent Duli 32 vjeç banues në Koplik. Menjëherë pasi ka kryer krimin, autori është larguar nga vendngjarja, ai është shpallur në kërkim nga uniformat blu. Ndërkohë, i plagosur i Gent Duli ndodhet në spitalin rajonal të Shkodrës, jashtë rrezikut për jetën dhe ka një plagë në këmbë të shkaktuar nga plumbi. Mësohet se i plagosur i Gent Duli është djali i shkreut të Partisë Socialiste në Malësi të Madhe të ndjerit Rushdi Duli, i cili ndroi jetë 2 vite më parë. Mes Dulit dhe autorit Hasaj ka pasur fillimisht një sherr fizik, i cili më pas ka çuar në përdorimin e armës. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.